Kryebashkiaku në detyrë himarës Jorgo Goro është paraqitur sot në prokurorinë e posaçme. Burimet bën të ditur se ai po merret në pyetje në lidhje me një kallëzim penal të bërë ndaj tij pak kohë më parë nga avokatët e Fredi Belerit. Bëhet fjalë për një padi që i referohet shkeljeve të konstatuara nga kontrolli i lartë i shtetit në bashkinë e himarës në periudhën 2019-2021. Jorgo Goro vjen të jetë në krye të bashkisë Himar pasi Fredi Beleri ndodhet në burg nën akuzën e blerjes së votave në zgjedhjet lokale të 14 majit.